Reforma në drejtësi po jep rezultatet reale që do të ndikojnë në vendime për investime. Qeveria vazhdon të racionalizojë dhe të bëjë më efikase rregulloren. Kompanitë amerikane mund të luajnë një rol të rëndësishëm në ekonominë e Shqipërisë. Sektori i IT-s ka ndikuar shumë. Kompanitë amerikane mund të luajnë një rol kyç për të ofruar alternativa punësimi. Presim të punojmë me dhomën amerikane për një partneritet më të mirë biznesi.